صلوات وسلام صلوات وسلام على رسول الله على نبي الله على حبيب الله محمد. صلوات وسلام صلوات وسلام على رسول الله على نبي الله على حبيب الله محمد. حب النبي الهاشمي فرض علي مؤكد، لا شك أن وداده بالقلب دوما واجد. حب النبي الهاشمي فرض علي مؤكد، لا شك أن وداده بالقلب دوما واجد. أنا ما زلت أجيبتي إن شاء الله كنكملكو خير يا رب العالمين. سي خالد بوك دار رمضان ساتيزدي يبوسي صار فارزي كيما نماسي فارزي يبوسي فارزي با كرامة ميجي فولا تشيس أوردينار دا يبوسي يك فارزي نمازيسكو مكاسا جاسا كو فارزي يبوسا. نعم نقلا ولاني تواكل بوتاك استو اول بوريس تو تخارج على بيزو بوتا سان اني انج دي براشيزس اما انا تشاس انا من تشيكس باسا ابي انا تشيك كوارك مسلماني ابارك كسي كسي دي ماني بوت كينو لازا ناتشي وان تشيكازا وياسا ساتي كده وما نسيز على ايس او ايران او برو با لغراسو بي مامبيد سان لاس كانت سان مي نيوا مو دي بوتي ريال ديسي كشيشيسا انفاريس كنامواز. دين المحبة ديننا، دين الأخوة ديننا، كل العوالم تشهد. افتحوا رجلتي 5 كيلومتر سدور جيان جيزان دور سينو سيتو كير سنيتي في نامريسك تي سنيتي صلى الله تشينامي صلى الله عليه وسلم. دوري لكارة تفاليزة سبتاليزك دوري كيندياك تريد أكشانيزك ام دوري اياتياك سبحان الله. Cinau să lăpesc namaz, sau mă nacinau să lăpesc o namaz de sabahiesco, de iacșamesco. Să cu acșam și duri, na ce credeți, cu sabahie și duri, na ce credeți, de cu acșam și trim, na ce te credeți, na primi medita pașii, duri de cartea. Să cu bilbus. Zahvala pripadnici Balajeske Subhanahu wa ta'ala wa tebala reki wa ta'ala se kira se mi katar muslimanja o salavate me selam i kapitala se Muhammed Iska rejt salatu wa salam o leske familijake, fimetiske, o leske sahab jenge e tebe i njenge, e tebe tebe i njenge e sa kodim si ma njenge ka gjana ku palodrom e Muhammed Iska rejt salatu wa salam. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Shalom dhe që levale o përgjete ka në nëzitë dhe me gjeretisa ja rabë bërari minë ka e shenë vrejme të vetë shumë një një fjallë Allah jesë kjo zovë gjelë. Se buta ma në përla si të ozetën. Dynja jara se se nëtë që përgjete dhe vire bucasa. Shalom dhe që levale ka në nëzitë dhe me të të mani familje një rabë bërari minë. Të mani dhe den, të mani den, të mani që hamarin. Shalom dhe që levale ka në nëzitë. Me dhe përla aftisë kërë minë se t'i kërë se خارج بوكو دارو برادا ساتيزدي يبوسي صار فارزي كيما نمازي فارزي يبوسي فارزي با كرامة ميجي فولا تشيس أوردينار دا يبوسي يك فارزي نمازيسكو مكاسا جاسا كو فارزي يبوساكو وبوجيتا كو كيرافتو ميجي مانو برادا كو كو كيرين كاي يبوسي سي فارزي موكلو نمازي kada farzi me kravski selam me si farzi shejtanis kur ana to bajeli ke la shejtanis ke farzi se o shejtan inspiracja na shero va kela si tu ke buci se i buci se ke farzi e ona mazika e xhalla o plan me i gindia axham i acia pese te bashur pasabale ra
Sino, pe la dar e puțin. Moro ce avea te aham, te pien. Că chi s-avea muhabet, s-aș un zilă, cu tot dat-o mene. Moro, pe tachetă la manuș, dar e, cata, sa. Ai but, avzil, șunzun, sau la kerna. Pasume te văd, dar așa te chiar la puțin, cata, ca lume ce avea te aham. Ce chipă te-a nebuțit, ce trin masic. E la rolul, trin masic, trin beș. E la kerna puțin, cata, n-a te has. Cum ai rast de ce avea? Cum ești alasul că ești avin? O Allah i-a zăvăge. O dărge de oala va chiar la Qur'an i fali zi la namazul Jumayako i nu știri nisi nume Andripu o rodin o rizki. E a care a căcat în dit po greș nu care se sfat izde. E la grasul dărge de oala a știri nisi nume rodin o rizku e ma grau, de-a doar care a zi care a zi la buci nu are probleme. E cata că a căcat fali zi la namazul Jumayako? Na, kada je jedina odgovorista, ni kada je jedina odgovoru. Ja bih razli da je fali za namazi, kada nam mogaš da samo kada je odrezat, rodino reski. Subhanallah. Sa subut pa da, kada je kada subhanala, e, ove manuci vajibi si manuci da na njelo bez džumajako. A te na njelo bez manuci džumaja, a padi džumaja. Subhanallah. Manuci džumaja, padi džumaja, padi džumaja, to je manuci da šami. Ove manuci da na njelo, kjeri subhanallah, pa te djela na džamija, to je Paci, subhanallah, e n-am cu atramite la iod. E cu dava la tesfatiță spre răgăla, e buții. Iec manu să fariți la panci vacții namazii. Iec manu să fariți la panci vacții namazii. E mchiră la buții. Lezi că șa cheva chine țin jala vezi nescă fații, e mchiră la roponem, de la sadacaia, e mzile, țin se trașa ta la laia să văgem, să vă chiră la pingambele să ne alzăm, o vas po la ciosi upre, nego kod vas kaj si telesi parla. Tele o vas, e mi ih upre sa deda. Kod vas upre kaj deda si po la šo. Ironije bih nam beriske alaihi sallatu selam i Sofija radijallahu anhuma. Kjer vas prevastin ca buci, če pi, če kova, e bih gdela si imi gdela si čorin manušin, e mi gdela si imi ti mir, i gdela si imi te hante pijen. E mirë për Allah valani të kena zbuci. Po a gara ka nësia me këtë pitanje o namazit e i buci. A i buci e o namazit. Kaske të bakera si stop agja. Të bakera si namazit ke agja të namazit. Si duke si jam e mrejme ke këtë mangjec, shaj të kera si të të kaza, ke në nga basa kaza e në dhe iq, a i buci e mërë të zavëshirët. Na mërë për Allah. Valani të bakera në buca ke stop. Ot mëris të të kare ca bezë kërta, Sen anja inç, tu i prashizis. I mani qasja, mena mi qikësja. Pasar bre anja qik, kolani ku muslimani a bare, ka si dhe një mani but, qinula sa, na qinu manu qika sa, puvja sa, sa ti pkede në manu sejtë ala jeske, o e rën, o moro prav, dhe grasë për nga mbedi, se las kanë të sena mi niva, mund ti buci, le abdisi këshishesa, i më fali shtë namazi. O qobani, Së muhla për e buzgjim për e bakre, ani planinë atë rjetën shumë. Dhe kjeras, o për nga mbire e sëram, ka që nga dhe dhe zani, po së di danë, një omër kjame, mërë bakre, mërë buzgjim, mërë ovesh, mërë kashta, mërë ka kjerën dhe s'ke bakre dhe shëfati, ka kjerën kërën amin shumë zanën këtë që një desë e zani. O farisa së namazi. Së para ba, jek manush, svude ka të si kjerë dhe taksisti buci. O taksi vala ta qabeli drama, Bish minuca e par saci, e gjatë e falis namazi s'ka të si. Ka të ko namazi me dhe pala, si i buci. Ka me namazi në muhla për se për për bucarko. Se ka da namazi, so muhla dhe s'po kas në manë pala. Tu veç kesa dhe si kësigari të krizi se i ko bave se t'i ka të stuta. Arë po vrej me namazi, zavrë arak. Arak i situacija su përna da, ko dhe shuduj, kana si të ke odë mërët, kana përna të kas marot. Me qënava but të të njithës ka nga peshët të të hajmaro po tri cigare, po dy cigare pjena. Wallahi, të hava të me misover, jek cigare ke për pjela jek manush, shaj e manush të dhe lavdesi. Jek cigare dy të kërë për pjela, shaj të farizës të rënamaz i shtarë lekatja të lavdeske. Subhanallah, o farizë e lajeske zote të farizës. Të se janë putikus, eftavër dhe shtaj 5 km s'dur, gjian, pjezan, dur, qino. Si të ke suneti për nga mberisë këtë e suneti zër Allah, të shinami së namazin nërë përta. Duj e kate të farizës e përdeske, duj e kim djake, tri në kshameske, e mduj e jacijake, subhanallah. Shinam së në pesë namazin, sa më në qinam dhe pesë, o namazin sabahjesko, të jakshamesko. Se ko akshami si duj, në që kërët ko sabahjes si duj,
Na që kene si, dhe ka kshami si trim, na që ti kene si na finë me një ta pashkri dyre katja. Sen putnikus. Dhe sen putnikus, ku pritë sa tu, dhe o namazi farë, o Ramazani farëzi, që e manur këtë aziz të khalë, në në problemi. Në në problemi. Ali o manur së citu kene lë buci me rëkata. Vajnani, inshallah, u tala, të falizu në namazi me rëkata. Sfute ka të sjan, a që aftiri drama, sjan familjar, sjan qalenca, vala të falizu së namazi, inshallah, u tala. Ili pa kere, si të të musafirja, të nakhlo namazi në primero platni, pa i në pesë kojek për sakaci. Dhe mora tu kojek të falizeses, po platni. Kojek bashkë sa ku pak kalendarisa. Se o kalendari në kovakci për nga mbrishkëra, në sami kalendari, në rasën, Në kalendari ko vaci për nga mbëri qëka le qëra Bi kalendarisko që ka gjallë pashtaka që ka le problemi A në të mukesh nga nëjmë i këndijet ajo që ke Se bimi musafirisko Onda tu Kërzanë respekti po vishë musafiriske se Allah jeskës o vajgjeli E vajnani o manush bërë pëlla Te farizu në namaz I buci jek manush Jek qoro manush Sa të sinet bëllëdime E Allah jeskës të e namazisë së par Allah Në kizë dhe jek të rodë në buci Gjala të rodë në buci Në gjitha rake në buci I rizla të skere Pa këta dhe skere më një O më roma kërëzan fe që po të buci Tu me të si poznat fa mështë ka Hadisi së panëla I va këlla na va këlla Kërëzun buci i po më këlla o pares në rrë I të shenim gëllot të gëllë në buci Rodë la buci Kreti e në në buci po dhe së në lërë në buci niko Gjalla falit dhe pës namazi, subhanallah, mojt dhe pës Allah eske Gjellohë kjeri, së ti nga dhe në roborengi Dhe nga gjellohë kjeri, rëmë, këta o më rëmë, këta këtë zanë buci Këta këtë zënë buci, këta po, gazdos, në desë më në pares Isto të të zizë dhe si salo, o shtarë të zizë, o panë të zizë, veç të zizë gjumajaku në rëkala Gjellohë ki gjumajaka A i gjenua këra, subhanallah, disës në qita, këta ka qas 2 minuta O urem që ka lëkti këzi në aprime që këzi si gjumaja ku kësa ka që i e këllë e këzi gjumaja a lëllë e që nga të mënë mënë ushtë e gjatë të këra buci a të gjatë të këra buci a të gjatë ki gjumaja e rega o shëjtani la në të lepi shalës kë këtë buci nga lasë këtë shëjtani gja të bep të më kjesë të i gjumaja ja shëjtani s'ku buci si së para në në kajrë e s'ki buci së të kene se këna të gjatë s'ki buci a të gjatë s'ku namazi o a gjako namazë më rëbazë dhe ka qatë rëzë kënë shalë dhe Ose të kërëllë gëllo anë i gjumaja Ma shkar o e zani të e kameti me në pëlla Anë i khutba O imami Bazjat për vastahim rovda këtër Allahi E më rovda Ma këlla jara bolari mini O Allah Tu gjanë ca sa si Ma këlla më haj kërë Me në pëlla A zdi që ripej se me këra sa me Sa këneste si Haj kumpire, haj pasur, haj makarona Morë të qërës të pës kërë Ko vaksi për nga mbiriske sallallahu alai sallam Gjello me dhe të lan hu Ara qanës ke tri kuca Bumës të tri kuca zi E për nga mbiriske kjerë su për Allah Wallahi për kjela e shërë djan Masi kjesa mosa për kjela nga tabilo shpoleci Ko për nga mbiriske sallallahu alai sallam Mojta për sallesh ke kla ja rob Bolari nuk tu gjansa që i kur ku me rova në kanej në pini Rova O qave të shale ku kalej Ma këlla ja rap, suka këra vë në suka vë këra me o mjaki Suka vë këra me o mjaki me supara la Ja rap, bële alemini Tu së diksa vë këlla, u prallu efta të ashi Ja rap vë këlla Putra me në rriski katar, tu qanë sa vë këlla Katar me në misi zaman O del që le vale o të dhe në kurani U duuni, u esë të gjib lëkum O rodin mandar, mojse në mand Me e ka primizë aftu ma e dove supara la Pari zazë vë kërëla i gjumaja, kërëla zdova, gjalla kërë Rëjdo së banë Allah, së ka vë kërë dhe rëbune një mërëka Po zamisis, o Allah jë zovë gjellë, sa prisaj zë dova për rëboski Allah me dhe pralava të zanë putë fa droma Ka në ulu e khabia një makhala Cëllë makhala shumë zazë I duh më këllë e khabeski Anlar o vreme, anlar o dhish, dhri e nda besh, me në prala Shumë gjinë në cëllë makhë dhe i duhma Që në bereketi, rahmeti Po anlar o përnë dhe shumër dhe Anlar o Kolla që i pika në përishë kësë rrasëm kare Kullu e khabet, cëllë o gafë, shumë gjinë I duhma dhe që i ka jelës
O kadar diyorsan o gaf şunları kılar elhamdülillah ya Rabbi. Vallahi bakıla pomdur kaygıdır adam uçaz bırakırsa bu kay ama vale. Duyacak ki mahala büyü mola bakıla elhamdülillah pomdur da kadar mil mahala o da uçaz bu brekensi. Bahay kay kadar diyorsan bakıla o dar ko kapıcı ko sekeniz ko şun zafsi duh mabari. Subhanallah. Estağfirullah kay nasa kana mirumin la ilahe illallah. Sokeras mirumin kay nasa da. Beravat poşero Dias Andre i vakela peronjaki katër vakela tukë vakela kaharji katër tukë vakela kaja veçera vaqi vakela omanuru zar nës janë tu që shtarë pa nëzishke këtë sa buqi të rogaz në salonë më një kuda anëzasa më një vakela o kaharji të janëtasa më një pares i vakeras o gazës veç ki djerë ke kërë më buqi në një problemi kërë ka mangen me kërë më shko kaharji kërë të kërë ka mangen o falë ka O veç ki djane ka kjerën bucina, ne problemi. Per avas, poșero, e ma kjerën la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Pa kjerën ka kasi o Allah ja zavajen, so biçala o riski, ka ta tunen, o vargat se Allah jeska zavajen. O robo se Allah jeska zavajen. Na zabrani zlo tuto pradan da li buci, kjer buci, alhamdulillah, rabbala alemin. Rodi buci eno halaj, ma gja zonu drogës, ma gja liko lisa të kjeriz buci, ma gja liko buca se da kjer në pet. Kjer buci izno jeza, në ne problemi, ne ti ri plata moro prad, veç gjan, ka jo Allah visi e rabbul alemini, ka jo bishala të kërra khmeci të e bereketi, alhamdulillah. Pa kjer lopi nga mbele, rizë, ku ka uredo dhe ubo se Allah esko zë vajen, o dhe të ka bishala të skorizmi ka dalov në gjanel. Ku ka uredo dhe ubo se buca, ku o dhe të gjellewaj, dhe ka otovarizu dhe zki, Dumu o bucasa Wallahi na ka uvedu zberekece Vakela ka gjallaske vakela ka ta i rupa E suvjaka vakela o berekece rahmeti O kjer buci Lo misle ik masi, dyn masi, trin masi Tu qenë robo se bucako me Tu qenë robo se bucako Tu na qenë robo se lajesko Që të vese robo se lajesko ka uvedu të rahmeti E më berekece në dorkje Kada si i buci mre pala O manush spute ka të si Valani inshallah o tara te falizit poro namazi Te ne buhjela namazi Pilo ka te si I butikus te si Hem taksisi te si Hem bujkos Kë kjela buci ke kjela buci në rajnja Hem Bilo sa mi buci valat i prikinizis Ta qave që i buci Te falizit poro namazi Allah jetës kësë zë vëgje Mina vakera vaka gjallë hajdrëm Subhanallah në është të hajzis Të këtualizës o namazi e plateshke i kitë jasë, subhanallah, të spojnëse. Me të mërë pra më të dësitë për sfakusis. Se vëllah e një ka vëkraftu më një hadisi këtër omirë rëdi Allahu në në. Omirë rëdi Allahu i egzizë i sesta. Të i prashizë dhe bakqas o hurmës. Si po znaf që të mejnë o hadisin qarë. O hurmës të i vadizë dhe. Të i laqerë erë, të i kropizë dhe bakqas. Ka në gëllo në gjamië, o, gëllo palo platë, në këtë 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 dhije këtë gëllo. I vëkëla zëllo, o, vëkëla gëllo në në vëkëla subhanallah, vëkëla i o platë, alo i këtë dhije. Gëllo të për në mbire, salavat sëllam të i rogë. O, këllo, ja, Resul Allah, dhema vëkëla të për në e. Dhema të vasë, ja, Resul Allah. O, bakqas, shina vasë, man vëkëla, këtë o namazë, ja, vëkë Kadla pëmës, kadla voqës, a shka vëdhima këtër namazi. Ja Resulullah, dhima të las, e dhije, fisë se bini da të tava tukem këtëla, o këtër Allah eshko këtër shkipës e të qorejnë me këtëla, dhe qorejnë. Së nësë këtër këtëla, a vërdrum të në qarëm në këtër namazi. A vërdrum të në qarëm në këtër namazi, subhanallah. Jik drum, jik namazi, gëllës, jik kërët, o bëgjaz djaz, subhanallah. Të ngulizën përsa me nge o lupat e namazisko të do dasëm e këtër namazën mërë përda të në kërras hajgarës namazikëse. O namazis i e me nge mërë përda o lafi bërë Allah esë azabëgjën panë që druma në qizë. Wallahi mërë përda. Wallahi ku ka falizë të salam dhe sabahja. Dhe këtër së për nga mbire ku ka falizë të salam dhe sabahja. A po vremit. Së ku vëllisa, ka një gjithinë përsa një libra, i ligin, e një libra i ligin që nga da përsa ka o gjenë të litis mërë prava, cilë nga lava,
adorigat e care găsit de mers. O vilani, parizat stana da sabahia, am po vreme, ca ca genetici în cealaltă de aia. A genera e hadisi să simt în care ți-a ca hadisi o pas, nu mă refacă. Că era munafichia. Cum sunt munafichii, că era să pe îngambrile să lăsa. Că ai pângeați la pisă munafichii. O munafichie dacă era să Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ca pe dar de pescu namazi e iațiaco, dar cu namazi sabahesco. Cu namazi sabahesco ca pașiu, Allahu Akbar, dar dacă o cer, asta nu te să dintre ei, un presar de domnul munamazi ca. Că iație ca că el nu sunt cineoș, blum ca pe te pașiu, Allahu Akbar. Dar apucile e azătia lisa de la rumă. Puțin mă că l-a pus la lătută. Pa kjo lapozër Allah manda si i kjek manun, shko ka gjallë të ebiret e pashjot, për të farizën o namaz e jatsia. Sa shë gjallësizën e kjek manun, shko farizën a pan gjvatë e namazet e gjallot e ebiret e pashjot, për të farizën e jatsia, Allahu Akbar. Wallahi në tanë ka khalës! O tanë ka khalës e të ebiret e në qëllat e pashjot, Allahu Akbar! Për të farizën o namaz e jatsia, për të ebiret e pashjot, o delë gjallëvarën e kjek monasit i arab bolalimi, të farizasë namaz e sabahesko, dar e cu la vasa ar povreme iar în părere mi. O cărcația lângă opasnă hadiții să vă găzut mă rog. S-o cu amenda și-ai dar acasă ochii ame, dar se-am cătă că de-a grada e mână fichinii de lina. S-o vă găra să pe îngămire să le lăsă. S-o vă găra să pe îngămire să cu așa cu ochiația e cu sabahii pendează pe să mână fichie. De janeiro, va quedar sobre a mira, será o total bonafica. Sabe na grada Barisi com Sabale. Da Giazia va quedar Jal. Tá já com Purgise, vês? Va quedar Vastenza com já, tá Farise com Namaz e Giazia com Tae Sabahes. Duas cartas e Namaz e Sabahes que por crédito do dia até se se andate. Subhanallah. O Farise é nana, o sunet. Subhanallah. Não pode por sunet, é mais para lá. E quando mandata va kerat me ngjer pala, mata va kerem nikat i buci e o namazin e kaxharer. Po va kerem bucake ne kaxharer se o namazi. O namazi me pala. O namazi so pejgamberi va keras bita merer o sala o sala. O namazi o namazi o pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bita merer mucha se me ngamane e va keras o namazi o namazi. A xharera tu men kai Omir radiyallahu anhu qao chafiria ano namaz chingedelet u pizas pirivedia ko namaz sabahesko om na puchna na dikla urat na falo po puta faliza ma namaz ya faliza ma namaz ya Allahu akbar omu galese namazisko pirala na brala ket ano ra o namazisko gares pirala subhanallah doki penela subhanallah pila so tut ka toro vozijo na diske eto ne chingeribe A gjelës o namazi, a fariza më namazi, a fariza më namazi. So, si i bëci amen sa mërë këllat. So, si i bëci amen sa mërë këllat. Zaro imani si slabo. Wallahi mërë këllat, o namazi, ku si dhe se namazi pashal peste. O po kaco se të një eko si pashal este. Ku si dhe s'pa një vakti namazi pashal peste. O si robo se la esko se veqen. O si bogatës për rëzët ki përketi dy njaja, të sësi Allah të qileski. Wallahin bila. O lukmani dhe këlla për qabeski. O mërë qavu. A ku ka bikiris dhe këlla o akhireci. Ka këtë dy njaja ki. Ima t'i zgubis e së duj. A ku ka bikiris o akhireci, ka këtë dy njaja ko, ka zgubis e së duj. A ku ka bikiris dhe këtë zas. Ka kja dynjaja, ahireciske, ka fitojzës, sol duj. Dhe mo i dynjaja mojat mura të vetë patute. I dynjaja mura të vetë patute, së parla. Në gjandeska të ka vetë të këpere keci o rahmetë që la esko zë vëgjen. Sa mo ovërobo që la esko zë vëgjen. Ma ovërobo që dinarisko. Me uve pa këtë që me palengi. Në koventu me mpalec, ki për të mangje. Kjerë po si mërë bërë, në problemi. Ove në robo se la esko se vëgjen, i para të mari, ma të me la tanë, anë i dhobë. I para o dinari, o zlatos, ma të me la të mari dhobë, mërë përla. Kaj që në gotanë?
lëngu të asja në gjepa me rëpana. O të hanë për rëngu të janë në gjepa, e na me lo. Sa me lo vërë ato në do Allah, e zë vë gjelë, e për në bërë, sa në po a vërë e vërë. I gjepa ku të s'kësi për rëngu me rëpana. E o i lo në ne për rëngu, o i lo si Allah e s'ka zë vë gjelë. Se ka gjeno, të misizat e në vëtë njënjaja, o globi të njënjaja këtë qëla në i lo. Ta i Allah e s'në në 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 Na, imi dynjaja, imi Allah, imi o paris, imi o zlatë, së kanë i do na. Na, ja u Allah, ja i dynjaja. Subhanallah, i dynjaja përë të vëllë në qepa. A na të vëllë në i do, subhanallah. Në shalë atër që në shanë hu, vë gjerë gjerali u pëkiru më nësi pjera për alimini, e a ma e pala, të vëllë në në ngu i do, o Allah. Na rëllë së tanë, o Allah, që në shanë një kilo, këtë Si i dynjaja. O hadisi për nga berisko si për njërë do të mendi. Ko për vredis da kja i dynjaja. A kja dynjaja mërë pralat nësa ko për vredis da. Ko për jek bakri, bish për tisko. Ko për jek bakri, so fime. Si neva Rasulullah s.a.s. të pjerë do dërma, e më dikla për nga berin sallallahu aleyhi wa sallam, dikla për nga berin aleyhi sallatu sallam, jeke bakrija. Sofimin i vakilla e sahabiengi Ebu Bekrisko, Merisko, Manisi, Blizien, për sahabien Ndike me këta këtë bakrija Ku për vredis da kaj poro gazdës ku kja bakri? Bakjena sahabe, ja Rasulullah të të rakirë të në qalohu të gare Osa i vreda bari që da kaj po gazdës O vala da kaj duhma, cëfisaj Ka për vredis da s'ka qipon? Ka për këtës pa poro gazdës kjeri? Na të gjurizu da në bërë dhës Eba këta kiti bërë Vredizla i dunjaja ko Allah i ozë vëgjel. Ki dibur vredizla i dunjaja ko Allah i ozë vëgjel. E ko ta bere pëlla, imi dunjaja, imi Allah i ozë vëgjel. Na. Në shalë dhe që në shalë unë vëgjel, zekë këtë mërësipi, ka e në mojle, të vëllë o Allah i për nga mbedi, sallë Allahu alaihi wa sallam, e në shalë dhe të këtë mërësipi, e bërë palin të këtë në barvalet e rabbul alamin. Pucenca, amë o pare të vëllë të O kamionja, o kjera, mene pala ma të ovin të minë në të marile, se i gzis ka më kjerë në nësa. I gzis ka më kjerë në nësa, lejnë ka më qërë. So mene pala të delë kajinesko delë dhe shpyrti, ka i cilë dynja e të me në nësko i lovë. So ka vakere dhe Allah e s'ka zë vëgjen, ko su me janë njëmë për kjerame. Vakere dhe Arsene Allah e Selasem, si i këtorë masesko, anë trupo se inë samisko. Ako këta këtorë masesko si paci, E më si dha qo, kretë të trupë më si dha qo. Ku si këta? Këta si ilo. Ako ilo si paci, kretë o trupë se ma të dhele nuk e paci, o dhele në shala, unë të ajra ka kërë më nësi pëtë vazë robë, jala e s'ka zërë. Në shala o dhele që rëshanë humve të dhe gjelare ku, ka barelë në më rimani një arë bojale mini, në shala o dhele që rëshanë humve të dhe gjelare ku, ka shtëzë dhe me një shala u të ajra, o imani të vele me më Allah e janë ilo. Inshallah të që rëshanëm të këtë mërësipit e t'i kasë Allah isko su t'i danë një mërkjame e t'i kasë e për nga mërisko su t'i danë një mërkjame o të që atë kësë pështë la mene bubekrisa, mërisa, otmanisa, alisa, belalisa e sa e sa vjenë sa në gjeneti, ja rabë përra alemin o të që atë sa menzat në kabitlisi inshallah të kërë la menzat në gjeneti, ja rabë përra alemin o të që atë kërë me të desme të ja e të më le dadim të më le dejnë, ja rabë përra alemin o të që atë kërë me familjat e të më le familjat katëriak e gjithminiski inshallah të kësë pështë la mene në gjeneti, ja rabë përra alemin إن شاء الله تعالى مرحبا بكم في كلاس لا إله إلا الله محمد رسول الله إن شاء الله دلت رشانه وجل جلاله بكيرا مريموري كي برياكي منشيسي كان ديكير إن شاء الله دلت رشانه وجل جلاله هم كانوا تذكرين من أسراتي يا رب العالمين إن شاء الله كانوا تذكرين من أبيتانيس كسو ديدان يوم الكيام إن شاء الله دلت رشانه وجل جلاله كابو مجلال ما يفعلنا من سيريا يا رب العالمين إن شاء الله كابو مجلال ما يفعلنا من إيجيبت يا رب العالمين Inshallah da ka pëmëshizë në mëgjahitin, ja rabë bërari minë. Inshallah da ka pëqëllë sabri ka dhe jetinjegja në Sirija, ja rabë bërari minë. Inshallah da sude i katës i muslimane ka pëmëshizë në kamëgjëllë në sabri. Inshallah da gjele shanë huve gjele gjelare hu, ja rabë bërari minë. Inshallah nikët në të një rasin këtë amare i guzi, këtë amare i dhe, inshallah amare i pralen, sude i katës i. Ma të zabishtërin me refralar, inshallah utara, amare i pralen, anë i dova, anë tovani namazja, anë tovani sunetja, inshallah utara, anë i Sirija. Se mësë i këzori me në këta, amin që jam shqyre me, e inshallah dhe që në shanë u këve të razi, amin që jam në që jam përra në minë, e më kërën do aso për cikratë të dhe të shqyrojës në këta, këta ta guti, këta shëjtani, këta anëtullaj e rejtë.
Kena mika khalai berakallah, inshallah dako berazijat omenca i omenca, wa kulu qabde khawa, wa stakurullahi li velikum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah.